Ermal Dreda, i cili kandidohet nga Partia Socialiste për të qeverisur Vlorën, u takua me banorët e Novoselës. Ai u premtoi rehabilitim të rrugëve dhe pastrim të kanaleve kulluese. Kandidati Parti Socialiste për Bashkinë e Vlorës është takuar me banorët e Novoselës, të cilve ju tha se është i hapur për kritika, me qëllim martimin e projekteve të qarta për t'ju zgjidhur shqetësimet. Nëse nuk marim kritika, nuk krijojmë ide. Dhe pa krijuar ide, ne nuk krijojmë dot zhvillim. Dhe kjo ka qenë edhe ajo, kjo ka qenë ai vizionim, të takoj çdo një nga ju. Ermal Dreda ju premtoi se rehabilitimi rrugëve të njësisë administrative Novosel do të jetë ndër investimet e para në këtë zonë, nëse vot besohet për të drejtuar Bashkinë e Vlorës. Rrugët e brëndshme, ato që kanë mbetur se shumë kanani i ka bërë këtu, po ka disa rrugë tjera të brëndshme në përfshatra, që ne i kemi konstatuar, i kemi parë, do të punojmë fort, do të hartojmë një platformë shumë të qartë me qëllim që edhe bashkia të marrë pjesë në këtë lloj zhvillimi, jo edhe të presim nga investimet e qeverisë. Kemi premtuar që do të mbarojmë edhe rrugën hyrëse në Novosel. Apo jo, edhe kjo është diçka që tjetë si shëtitore që në fakt i shërben gjithë komunitetit këtu. Dreda ju garantoi fermerëve se do të ndryhet dhe në kanalet kulluese. Ai sporteli që do të krijojmë te Bashkia e Vlorës do të jetë një sportel i dedikuar vetëm për bujqësinë dhe kjo jo pa qëllim. Sepse problematikat që kemi hasur duhet të marrë një zgjidhje. Do të vendosim një skuadër të talentuar atje me qëllim që të përgjigjet në kohë reale gjithë problematikave të fshatrave sidomos. Që do të thotë pastrimi i kanaleve kulluese ka mbetur një gangren në këto zona. Dhe unë ju apremtoj këtu që do të marrë një zgjidhje sa më shpejt jetë e mundur. Mos të jetë një skrep, por mungon nafta, apo është nafta dhe mungon skrepi, këto gjëra duhet jesh një mirë e mirë. Në zonat rurale ka probleme dhe me transportin urban. Kandidati Parti Socialiste ju tha banorve se do të shtoj një flotë me autobus nga Vlora deri në Novosel dhe anas jetës.